Shqipëria do të luajë sonde në mbrëmjen e orën 20:30 në Shkodër testin miqësor kundër Marokut në stadiumin e rikonstruktuar dhe tashmë modern Loro Boriçi. Përveç se një fest për një tjetër impian modern që do të shërbejë ekipeve tona kombëtare, përballja kundër përfaqësueses afrikane do të shërbejë trajnerit Ebiazi edhe për të parë nga afër gjendjen e lojtarëve. Në praktikë një ndeshje shumë të rëndësishme për kualifikuesit e botërorit, siç është ajo e datës 5 shtator kundër Maqedonisë. Sigurisht ndeshja ndaj Marokut sonde në mbrëmje është një mundësi për të provuar një formacion që të paktën aspektin e skemës me gjas mund të jetë edhe ai që do të zbresë në fush pas disa ditësh ndaj fqinjve tan Ballkanas. Në mbrojtje do të aktivizohet Gjimshidi në qendër program Mamrajt. Në mungesë ajeti të dëmtuar dhe Canës tashmë të dorëhequr nga kontarja, mbrojtësi i Atalantës është zgjidhja e parë e Debiazit, i cili vetëm në rast se nuk merr garanci nga lojtari nga Preshevë, mund të kthej prapa Burim Kukelin, siç bëri në Euro 2016. Agolli në të maj do të lihet pushim dhe në vend të tij do të luajë Lenjani, i cili në këtë fashë do të ketë përpara vetes Jafmir Hykën, i rikthyer me kuqezit fal formës së shkëlqyer tek Lucerna. Xhaka dhe Abrash janë padiskutueshëm përpara mbrojtjes, ndërsa Miqen Basha ka fituar balotazhin me Memushajin. Titullari gjithashtu edhe Shkëlzen Gashi, që her pas here do të alternohet me Hykën, sa nga e djatha në të majtë për të mbështetur sulmuesin e vetëm, që me gjas mund të jetë Sikalleshi, pak më në avantazh në raport me Sadikun. Maroku është një rival për të vlerësuar, pasi shumica e lojtarëve i luajnë në kampionatet më të forta të Evropës, ndërsa ylli i skuadrës është Mehdi Benatia i Juventusit. Kjo sfidë do të gjykohet në një treshe slovene me kryesor Matej Jug. Interesimi për bileta për këtë ndeshje nuk ka qenë shumë i madh, teksa në stadium pritet të jenë jo më shumë se 7-8 mijë tifozë.